Ashtu si qishte lajmëruar edhe më herët, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit dhe Forcat Gjenierë të Ushtrisë kanë realizuar në orën 16:30 të ditës së sotme shembjen e mureve të brendshme të pallatit të njohur si i Kastratit. I vendosur në lagjen numër 17 të qytetit në rrugën Dali Peza, godina kishte psuar tëmbe të pariparueshme nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Ditën e sotme janë realizuar 12 shpërthime që kanë shkaktuar zhurmë të fuqishme, por jo dëme të konsiderueshme materiale. Gjatë dy javëve në vazhdim, pritet të bëhet shpërthimi i plot i pallatit Kastratit. Ja, mjë gjithë.